Guys. Lodha shok me bo. Po ja. Tu pas kashki Gjamadani. Fal. A ka mu jashtë kush, a ka met naj kush jashtë, jo? Fjolla, Benita, bashkoni. Dia, Alba. E mirë Alba? Kështu, bisa pas ka ndonë që kanë tlakë. I kam që këta stilet, po. Tani këqyre shkret që janë tua dhe mirë shtë Po, po, mirë. Sot pak më dhimbje po. Okej, atëherë kam një zarf për me lexu. Banor. Yes. Nga ky moment, kushdo që merr cigare nga Fjolla, në çfarë do forme dënohet. Rregulli është i prerë dhe i pa negociueshëm. Vllai i madh. Shpirt, qa? Më do për Cigare prej Fjollës ju. Fjolla, Po vllai i madh, apo më thirrën dhëm Po vetëm trofimit? nga Fjolla ama. Fjolla, a më jep një cigare shpirt? Ani ta japi me qëllim. Në çfarë do lloj mënyre? Bash, pikërisht ka është momenti. Ibro! E shko thua, biber të kuq, po ka si biber i kuq. Sa me laçkaviqe të Ose i bëj çaj, i bëj shumë. Për ne, Kënaqin. dhe i provojmë, jo në të shtu. Po da. Për çaju të isha Çaju, qa të dash Labinuti? Kush? Labinuti. Kur gjë njerë, veç mos mi na malshon furrën. Ua, po Mas e qëti mushi. Move your body. Qa? Ti që ashtu rrasa për cigare, tash s'ki cigare, që është Sa filmi një fundit. Përshëndes për të një Se ku të merë, vetë për veti mes qa. Po ti.